kanë borxh se s'ta paguajnë borxhin. Edhe aty nuk e kalon bukur, s'e kalon mirë, ai njëri nuk s'ka shans bukur. Pse? Për çka? Komunie, kjo është katastrofë. Sot viktima po shkon po vritet a institucionet kërkon. Njëri smut për që kishtë e vrat njëri unë. Si jem gjeni, shkor që shqip, si jem njerës. Në vitin 2023, në Kosovë ka ndohë 30 rase. Pse me ndanë që pëndodhin të rase? Këto vrasje ndodhin varet shumë rrethana janë. Ka rrethana si kushtet se janë. Atëre mos marveshje janë ato. Atëre pengesat janë edhe tjera, borxhlit. Të kanë borxh se s'ta paguajnë borxhin, edhe aty. Pushteti nuk ka vëmendje të caktuar ose që të mendoj më gjatë për qytetarët, ose qytetarët nuk janë diku me vetë vetën mirë. Shqeqa ka loj-loj vrasje, loj-loj motive, apo këtën pa zakonisht, po më duke që gjendja e rëndë ekonomike, i kanë shti njerës të edhe kina qenë shumë mbyllun, diri më tani atin, s'ka pas vizja, s'ka pas, dhe njerës të kanë qenë pozitë shumë të keqë ekonomike, dhe aty mendoj, o shkaku, së po di. Ta shkarë loj-loj shkaqish, apo këtan, unë e përmena vetëm një për tyne që mundët me qena, apo këtan. Ta shkarë loj-loj motivi, loj-loj shkaku. Ata vrashe i bunë njërës e shmentër. Duhet më kuptu, më morë dhe shme të veti, se jetë nuk shkohë me të keqë. Një njëri që qënë me familje, me shuqë, me gru, nuk e kalion bukur, se kalion mirë, a i njëri nuk është. Se këtë gjithë, unë jam 71 vjetë, halo me shuqën të tamë, bindu, fjore, hajtë keqë, së jote në rruftë. Ska shumë të buë, pëse, përshka. Nuk jem, si jem u martu, musu marta. Paj, gjithë humbje jetës është tragike, është e dhëmshme, mirë po, së përdi që me thonë, do të më thellu pak, me këshyrë gjendën problematika ku të qëndërën. Ka pas që të mësë viktimat femna ma shumë, që rëpësisht e gjykoj, mirë po përgatë e drejtësisë, do të më marrë me këto sociolog, psikolog, institucionet qytetënore, të cilat do të me të qenë përgjese për andelimin e këtë në dukurive që pëndudhin. Komunie, kjo është katastrofë, gjitha ja vrasë në zveti, kjo e paparë shikushme, mirë po që njërës dhe të bojnë. Përqindja është e madhe në krasi me numën e banorëve, mirë po unë përmendoj se problemet sociale janë pyetje. Dinë mëspunësia, varfënia, gjitha ato sjellin probleme. Mendimim është, edhe pse nështë ta ka edhe rastet tjera, pak marje jo probleme për prona, dinë. Po ndodhin edhe këto, mirë po në përgjësi, do shta dhe shteti do të mu marrë ma te për me këto. Kur kush për mërë përgjithsin, do të viktima po shkon, po vritet, a institucionet kërkon të. Adhës nuk është rast, në vetëm një rast. Në rastet shumë ta do të thotë, kur për lajmërohon se pas vrasjeve ka kërku ndim, a shteti s'ju ka dhënë, ajo. A njëri smut për që kështë. Njëri smut për që kështë e vrat njëri unë. E shtratit, saj që me ndonë që është i vedishëm për veprat e veta, nuk vepron ashtu. Problemet ndalojnë edhe atët ndodhin në varët për e njerëzve, si me ndojnë, si reflektojnë, se ka edhe më ndojnë edhe sfida. Po njëri duhet me qenë i menqëm, me undalë, me mendu, qka me vepru, si me vepru. Thojnë të keqen, të i kaloje, të mirën, mbaje. Pa ku qëfar arsye si po të duket janë njerëzit për nervoza, problemet? Problemet që i ka në mërë? Pa sigur, pa sigur, këtë botë ndodhën vrasit, jo vështena, po këtë botë ndodhën vrasit, po të nasi ven i vugëll, po djetë me njëre,
lejmërojt me njerë, si të mos tarë portalet i propagujnë me njerë, dhe se këto vrasit ndodhen gjithë kom botë. Në 2004 ka me kone dhe ma keqë pashe me ditë. Ishtë shka në ka përësia, 2004 ka me kone ma, për i vjetë, për i vjetë edhe ma keqë. Si jemi nivellë, si jemi gjenë, shkërë që shqipë, si jemi njerës. Mi vra femrët, mi vra gratë, pa kërë gjëheqë. Si jemi në kërkon heqë, si jemi në tokë zotës, si jemi heqë. Në si popëllë dhëtë, më ndërshuë, më shuë i vogëllë i madhë dhe më nalë që të vrasja. Kërë gjësë ka me konë 2023, që ka me konë 2024.